Atëherë do përpiqemi të përgjigjemi sa më shumë pyetjeve. For the French Daily Les Echos question to both the Një pyetje nga Franca. So the vocabulary, the Commission's assessment on Ukraine is very positive, and yet Opinioni I Komisionit është shumë pozitiv për Ukrainën, por s'janë hapur ende kapitujt. Si mundet të vazhdojmë më përpara për hapjen e kapitujve me Ukrainën dhe Moldavinë? Yes, thank you for your question. This remains a concern for Mbetet një shqetësim për vendet që duan të ecin përpara me procesin e integrimit. Ne po diskutojmë me presidentin e Këshillit për të gjetur mënyra për të vijuar më tej. Sa përket pyetjes tjetër, ky është një proces I bazuar në merit, se të dyja këto vende, pra Gjeorgjia dhe Ukraina, kanë bërë progres. Siç e kemi thënë, është një proces I bazuar në merit. Për të shtuar, nuk ka bardhëzi sa I përket procesit të integrimit. Vërtet kemi nevojë për të hapur kapitujt për Moldavinë dhe Ukrainën. Nga ana tjetër, ne mund të punojmë ose vendet kandidate mund të punojnë mbi reformat edhe pa hapur kapituj, edhe ne po punojmë së bashku me presidencën daneze mbi idenë se duhet të kemi një mandat nga Këshilli që të ecim përpara me punën në grup dhe për të parë nëse është e mundur që të diskutojmë dhe të bëjmë punën. Por na duhet një mandat nga Këshilli për të patur një punë në grup. Yes, thank you. I'm Augustin Palopkaj for Youth and Release from Croatia and co-editor from Kosovo. Question on Kosovo. Sa I përket Kosovës, është në masat e BE-s. Kur do të I hiqni këto masa, sa I përket Serbisë, keni thënë se ka një pikpamje të përzier, nuk duket shumë e përzier. Shpesh duket sikur nuk ka progres ose progres të kufizuar, sidomos në aspektin e medias. A mendoni se Serbia mund të bëhet si Gjeorgjia, pra kandidat vetëm në letër? Sa përket masave të Kosovës, ne do t'i heqim ato sa më shpejt I jetë e mundur, sidomos mbas zgjedhjeve lokale, të cilat po ecin mirë. Sa përket Serbisë, raporti është kritik. Nga ana tjetër, jemi në kontakt të vazhdueshëm me qeverinë e Serbisë, me presidentin. Ata kanë premtuar se do të punojnë dhe ne do t'i ndjekim këto zhvillime. Ka qenë një vit I vështirë për Serbinë, për shkak të protestave të vazhdueshme. Ka një qeveri të re. Në fund të procesit, dhe mbas ligjit elektoral, mendoj se janë zhvillime të mira. Nuk mendoj se Serbia do shkojë në drejtimin e Gjeorgjisë. Yes, we also see you. Hi. My name is from the agency. For the Commissioner Kos. Për komisionerin Kos, duke lexuar raportin mbi Shqipërinë dhe nuk gjeta ndonjë gjë mbi mosmarrveshjet me Greqinë. A mundet Shqipëria të përfundojë negociatat, të mbyll kapitujt
pa zgjidhur Greece, member mosmarrveshjen e kufirit detar me Greqinë. There are chapters Ka and kapituj benchmarks and clusters we are dealing with in the accession process. që ne po i zgjidhim gjatë procesit, janë zgjidhje dypalëshe. Deri tani Albania Shqipëria ka qenë e aftë të afrohet për të zgjidhur mosmarrveshje dypalëshe, sidomos me Greqinë, dhe jam optimiste që kjo do të ndodhet në të ardhmen. Thank you. I go back to the text from Lily. Thank you so much. I'm Lily from Reuters. I have a question both for the High Representative and for Commissioner Kos. Actually, two questions. Dy pyetje The për first is, komisionerin the Kos. report praises a couple of the candidate countries for Raporti making progress përgazon on disa the vende rule of për law, progresin but që është when we bërë, talk to experts in por kur Greece, flasim me ekspertët në they often rajon, tell us that they are concerned, ata na tregojnë se janë të to a shqetësuar lesser extent about rule of law standards in për most standardet e shtetit të së drejtës në pjesën më të madhe të këto vendeve. that the process is Çfarë mund të bëjë që as you said, proceset a box-ticking exercise. So how can you make sure si mund të siguroni pra që shteti së drejtës të jetë i fortë, të vijojë, të mos ketë probleme në të ardhmen? Sa i përket raporteve, a mund të flisni në lidhje me garancitë që ju kërkoni dhe keni në mendje kur i kërkoni ato? Sa i përket shtetit të së drejtës, Of course, sigurisht që shteti së drejtës është një nga është me shumë rëndësi për vendet kandidate. Nëse shteti së drejtës funksionon, media funksionon dhe besimi i investitorëve është më i madh, që do të thotë prosperitet për popullin. Sigurisht nuk është perfekt as në vendet anëtare të BE-s. Progresi që kanë bërë këto vende, sa i përket punës që ata po bëjnë. Pra ne jemi në kontakt me shoqëritë civile dhe kritikat po i marrim në mënyrë serioze. Shteti së drejtës, standardet demokratike dhe liria e medias janë më të rëndësishmet që ne i konsiderojmë dhe ne po i vëzhgojmë me shumë kujdes. Me metodologjinë e re, ne do fillojmë me këto çështje dhe do i mbyllim pikërisht me këto. Sa i përket antikorrupsionit, në të gjithë vendet kandidate ne jemi fokusuar në punën që këto vende kanë bërë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, që do të thotë se po i ndjekim të dhënat që ata kanë, pra dënimet, ndëshkimet, pra të gjithë vlerësimet politike. Procesi i zgjerimit është një proces tranzicioni që kërkon shumë punë, institucionet do të bëjnë punën e tyre, ne po i ndihmojmë këto institucione. Një vend mund të ketë ligjet më të mira kundër korrupsionit. Nëse perceptohet në shoqëri se korrupsioni është diçka shumë normale, atëherë ne duhet të punojmë edhe mbi këtë problem, pra duhet të bashkëpunojmë me shoqëritë civile, sepse është me shumë rëndësi dhe duhet të fokusohemi në të ardhmen. Një nga elementet e rëndësishëm të integrimit gradual do të përfshihet vendet kandidate do të përfshihen në strategjitë e ardhshme. Si mund së bashku të mbrojmë demokracinë në vendet e Europës dhe në vendet kandidate? Organizatat e shoqërisë civile do të kenë strategji se si të angazhohen më tepër, punojnë më shumë në
projekte ose të orientohen në atë që ne kërkojmë si BE apo në planet e kemi parasysh aspektet në Moldavi ku liria e medias është me shumë rëndësi, është jetike për sigurinë kombëtare të atij vendi. Prandaj ne do vazhdojmë të punojmë për lirinë e medias, për ta mbrojtur lirinë e medias dhe për të mbrojtur demokracinë në vendet kandidate. Yes, so safeguards, the pre-enlargement review, which will come out in the next weeks, will be a basis for a discussion. We hope that Sa i përket garancive, do të diskutojmë javët e ardhshme, do të kemi disa informacione të rëndësishme për vendet kandidate. Çfarë mund të bëjmë që të jemi të gjithë gati sa i përket procesit të tranzicionit? E vetmja gjë që jam kundër është që të kemi një vendet anëtare të kenë dy cilësi, pra cilësinë e parë dhe cilësinë e dytë. Kur e pranojmë një vend, ata duhet të kenë të drejtat e tyre. Thank you. I'll stay on this side of the press room and then I'll take two questions from remote. Go ahead. I'm very eager to ask. Euroscope Georgia, Tamara Nitsubidze. I have a short question. Një pyetje e shkurtër sa i përket Gjorgjisë, a do kemi ndonjë propozim nga Komisioni i BE-s për sa i përket partive kryesore në Gjorgji, ndonjë këshill për ta? Siç e dini, jemi përpjekur që të vendosim sanksione ndaj zyrtarëve të këtij vendi që kanë përdorur dhunë kundër protestuesve në Gjorgji. Jo të gjithë janë dakord, por do përpiqemi të gjejmë mënyra për të adresuar problemet kryesore që shfaqen në Gjorgji. Në nëntor shpresojmë që të kemi një mekanizëm pezullimi vizash që të na mundësoj për të marrë disa masa kundër Gjorgjisë. Kam një mesazh për qytetarët e Gjorgjisë, sidomos qeveritë e kaluara po i thonë qytetarëve, ju nuk po i afroni njerëzit pranë BE-s, ju po i largoni njerëzit nga BE-ja, nëse jeni të serioz për integrimin, atëherë dëgjoni popullin tuaj dhe mos i burgosni anëtarët e opozitës apo gazetarët që kundërshtojnë qëndrimet tuaja. Let's go to Fiorella. Can you hear me? Yes, hi. My name is Fiorella Belish from A2 CNN Albania, and I have two questions. Dy pyetje nga Shqipëria. Brussels discussing A është Brukseli duke diskutuar mundësinë që Shqipëria të integrohet në BE pa të drejtë vote, si një periudhë testuese, dhe sa do të zgjahet kjo periudhë e dyta? also to the progress report. How realistic is our Albanian chance? Sa realiste janë shanset e Shqipërisë për të mbyllur negociatat deri në 2027? An EU member in this decade. Thank you. Nuk ka debat sa i përket ndërprerjes së të drejtës së vetos. Në opinionin tim personal, nuk duhet të bëjmë që një vend antar të ketë dy kategori dhe së dyti të gjithë qytetarët e Shqipërisë, pra procesi i integrimit për të mbyllur kapitujt deri në 2027 është e mundur, por duhet bërë shumë, ne e mbështesim atë, por ka ende punë për të bërë. Po flasim për mbylljen e negociatave
Pra kërkon deri në 2 vjet për procesin e ratifikimit që të mund një vend të bëhet antar i BE-s. Thank you. Last one remote, and then I come back to the press room. Julia, over to you. Hello. Hi. My question is regarding Moldova and Julia Sarevan, Republic of Sa I përket Moldavisë, So it's for both. What are the main recommendations? cilat janë rekomandimet kryesore për Republikën e Moldavisë, In which key areas? And në also, cilat janë fushat kryesore ku autoritetet duhet të fokusohen në Moldavi. to open the negotiations until November, but did you mean November 26th? And does it mean that the member state? A mendoni se vendet anëtare kërkojnë të presin? Hungary are over, or if A mendoni se Hungaria është favorizuese për Yes, I have proceset stressed that, integruese të Moldavisë? made the biggest progress. Moldavia ka bërë progresin më të madh, Haven't started yet. It doesn't negociatat s'kan nisur akoma. are not Kjo nuk do të thotë se reformat nuk po zhvillohen, the rule of law. There has been advancement in pra ka pasur një avancim në ligjin e medias, ka pasur avancim judiciary. në gjyqësor. The reasons that Moldova has been Kjo është një nga arsyet pse Moldavia ka patur një Russian hybrid war. proces shumë të mirë në luftën Work in the clusters. hibride kundër Rusisë. The technical part still has to be Aspekti teknik duhet të diskutohet akoma. the year of 25, not Po flisja për 2025-ën kur as I was saying before. kur po thoja I will stress it once. dhe po e theksoj edhe një herë që Not Ukraine and not Moldova need Mr. Orban to do the all necessary reforms. nuk është zoti Orban që duhet I bëjë reformat për Moldavinë dhe Ukrainën. Looking for the Ne po kërkojmë që mandate to go një on mandat the working groups. që të angazhohemi në grupet e punës Position of the member states, and we also need to dhe know gjithashtu duhet të dimë come meaning se 1 years ago, what are the benchmarks. cilat janë qëllimet dhe pengesat për këtë vend. Once again, the work can go Puna on duhet të vazhdojë që tani. Thank you. We have some 10-15 minutes left. Is it okay if I take questions 2 by 2? Okay, perfect. Then let's continue at the center of the press room. Thanks. Thank you very much. I'm Ivan Mijanovic from Radio and Television of Montenegro. Një pyetje nga Commissioner Mali I Kos, Zi. Can we expect that European Commission A mund të presim që will Komisioni recommend to the Council do to të start rekomandojë për on Këshillin treaty with Montenegro, taking in consideration good results and significant që të progress nisë Montenegro procesin has integrues made in this report, and for Vice President për këtë Kallas, vend, duke pasur parasysh edhe hapat e mëdhenj që ka bërë ky vend. countries that have 100% alignment with foreign and security policy. What is the European Commission doing? Çfarë është duke bërë Komisioni Europian për të ndihmuar of constant and consistent secilin vend that also për të could have përputhur repercussions to their economies? Thank you very much. politikën e jashtme me ato të BE-s. Take another question here in the front. Go ahead. Bruno Waterfield, Times, London. Next question for both of you, but particularly Commissioner Kos. You said to the FT that you wanted to avoid Trojan horses. Are you implying that when there was the previous enlargement along with Slovenia, Estonia, there were some Trojan horses who came in who could have been picked up and stopped? Could you tell us perhaps who they are or what you meant? And you talked about in terms of these accession changes to accession treaties, you described it as a kind of probation. How do you avoid that becoming an inferior status? And how do you avoid that actually sending a negative message to countries like Serbia that they are not equals, they're not true Europeans? Yes, on the question of the alignment of Sa I përket foreign and security policy. përputhshmërisë së politikës së jashtme, jemi në po jetojmë në një periudhë të vështirë. BE-ja është për parimet dhe vlerat dhe shpesh mbrojtja e këtyre parimeve nuk është e lehtë, është ka një çmim. Nëse shikojmë
multilateralizmin, ne paguajmë çmimin. Ka të bëjë me vlerat që Bashkimi Evropian mbron dhe sa i përket malit të zi, së shpejti do të kemi lajme pozitive. Do kemi edhe një paket financiare për malin e zi. Sa i përket kalin e Trojës, nuk ka pasur shembuj nga e kaluara. Ne do fokusohemi tek e ardhmja. Do të dëgjojmë shqetësimet e qytetarëve të BE-s. Të gjithë vendet anëtare do të ndjekin shtetin e së drejtës, do të ndjekin nenin 2 të traktatit të BE-s. Diskutimi I vërtet do të fillojë. Nëse do ketë periudha tranzicioni ose hapa të ardhshëm, ne do t'i shohim, por qëllimi kryesor do të jetë që kur të antarësojmë një vend në BE, ai do të na bëjë ne më të fortë, jo më të dobët. Dhe kjo është e gjithë ideja e diskutimit. One for Commissioner Kos. Behind the bulky document, the training wording of the document, what is your personal opinion on the Cili është opinioni juaj personal voice of this report toward Ukrainian authorities, and to për Ukrainën? Nga besoni se integrimi of Ukraine into the common European defense architecture will contribute to do të kontribuojë për ta bërë procesin e integrimit më të shpejt. Kam lexuar se integrimi në tregun e përbashkët e bën BE-n më të fortë, po sa I përket mbrojtjes? I didn't acoustically understand the question, so I think the first question was, aside the report, is your general opinion on Ukraine, a sort of message on Ukraine, and this is what I gathered from it. But perhaps I Kos kërkon të ketë më shumë qartësi mbi pyetjen. Tommaso. Quick questions, if I may, to the High Representative. Do you think that the A mendoni se BE really function mund të funksionojë more than 30 member states without implementing serious reforms? me And the second më one, shumë se 30 vende? off topic, but it is not. It's only because the EU is quite reluctant to speak out against President Trump. Probably it is wise, but BE duket se është shumë e angazhuar për të folur mbi kundër politikave të presidentit Trump. I mean, don't get me wrong, Venezuela is a brutal dictatorship, a dysfunctional state, but it is still a sovereign state. So is the EU okay with the prospect that the A është BE okay, domethënë bie dakord nëse SBA do të kryejë ndonjë sulm mbi Venezuelë? as I have said that Ukraine, despite the very difficult circumstances, Sa I përket Ukrainës, pavarësisht të vështirësive dhe agresionit rus, vendi po vazhdon që të demonstrojë angazhim domethënës për integrimin në Bashkimin Europian. Kemi bërë procesin screening apo të vëzhgimit për hapjen e kapitujve. Në maj, Ukraina ka miratuar reforma, pra dhe institucionet demokratike po funksionojnë. Pra Ukraina ka bërë jashtëzakonisht shumë në periudhë lufte.
will go on. There is a huge support Ka një mbështetje shumë të madhe, for Ukraine, not just from the European Commission, but also pra from jo vetëm nga Komisioni Europian, por edhe nga disa vende të Bashkimit Evropian, të cilët po ndihmojnë në procesin e zgjerimit. For the question first on Ukraine and the defense architecture. Sa i përket arkitekturës së mbrojtjes, është e qartë se kemi shumë për të mësuar nga Ukraina. Ata kanë një ushtri të fortë në Europë që gradually when it comes to defense industry build-up, for example, is also it's a win-win for both sides. Pra, forcimi I ushtrisë do ishte me përfitim për të gjithë ne. To the other questions, could the European Union Pra, për pyetjen tjetër, a mund të funksionojë BE me 30 vende? Ka pasur diskutime më përpara, kur diskutonim a mund të funksionojë me 27 vende. Pyetjet kanë qenë gjithmonë aty. Ne kemi traktatet na japin mundësi për të operuar. Dhe ne duhet të diskutojmë nëse duhet të ndryshojmë ndonjë gjë për të qenë të gatshëm për të miratuar vendimet. Ne kemi një rëndësi gjeopolitike dhe siç e tha dhe komisionerja Kos, KE është duke punuar me planet për të rishikuar politikat dhe reformat në mënyrë që të arritemi më tej. Gjithashtu i mbrojmë politikat ndërkombëtare, vetë mbrojtja dhe rezultatet e Këshillit të Sigurimit. Një pyetje nga The Guardian. Ato donit të shikoni të reformim të BE-s përpara se vendet aspirantet të integrohen në BE. A mendoni se duhet të ketë hiqet procesi I vetos mbi politikat e jashtme në mënyrë që kjo të ndodhë? Nuk mund të themi po ose jo. Ne duhet kohë. Rishikimi I para integrimit që nisi vitin e kaluar, po ecën mjaft mirë dhe na jap një informacion më të qartë për këtë diskutim. Zgjerimi nuk mund të ndodhë pa përfshirë vendet anëtare. Kjo do të jetë një mundësi e mirë për të diskutuar këtë çështje. Presidentja von der Leyen e ka diskutuar këtë çështje. Për të kontrolluar se pa qenë e nevojshme për të ndryshuar traktatet e BE-s, ne duhet të diskutojmë për këtë. Kur folëm për Malizi dhe Shqipërinë, që janë lider në proces, Malizi ka një popullsi prej 600.000 njerëzish, Shqipëria 2.4, pra së bashku janë 3 milion njerëz. Mendoj se BE është e gatshme, është e aftë të integrojë këto vende pa ndryshime të mëdha, pra nuk ka nevojë të bëjë ndërhyrje financiare.
Thank you. On your other question, I think it is two sides. I mean, we have been talking about Kemi folur për vendet kandidate që duhet të zbatojnë reformat, që ne u kërkojmë, por ne do të jemi të gatshëm gjithashtu. Nuk duhet të përfundojmë në një situatë ku të themi është proces merite. Pra ne ata e kanë bërë punën e tyre dhe pastaj ne themi që si jemi gati, kjo nuk do kishte kuptim. Sa i përket pyetjes tjetër, unë kam ardhur nga një vend që nuk kemi pasur një zë për shumë vite. Ne do të jemi të barabartë në tavolinë, dhe kjo është vlera e BE-s. Pjesa më e madhe e vendeve nuk kanë abuzuar këtë të drejtë, kanë qenë konstruktiv. Pra është një shpirt kompromisi. Ne kuptojmë që mund të kesh një problem, por është ideja se mund ta zgjidhim së bashku. Ne kemi qenë të aftë për të përmbushur çështje shumë komplekse, por është e qartë gjithashtu se kemi një shans për të diskutuar se si mund të funksionojmë, sepse bota ka ndryshuar. Pra rendi botëror është duke ndryshuar, dhe cili do të jetë roli i BE-s aty? Çfarë roli do të kemi ne atje? A do kemi mundësi të miratojmë vendime e të tjerë? Edhe dy pyetje të fundit. Një pyetje online. Can you hear? Yes, hi. Hi. My question is for Commissioner Kos. Një pyetje për komisioneren Kos. The ongoing ties between Russia and Serbia. Do Belgrade's ties with Moscow pose a threat to security in the region of the Western Balkans? A është bashkëpunimi serb me Rusin një kërcënim për rajonin? Ties between Serbia and Russia pose a threat to security in the region. Coming from this region, I can Duke ardhur nga ky rajon, mund ta kuptoj candidate country Serbia is having special se relations to Russia. Serbia ka marrëdhënie të veçanta me Rusin. We expect from Ne presim nga vendet kandidate a clear geopolitical positioning, një pozicion geopolitik të qartë, sidomos në kohë kur ky vend, pra Rusia, është duke vrarë njerëz në Ukrainë. Ne kemi folur për nevojën e përputhshmërisë dhe në Serbi kjo është më e ulta. Përputhshmëria është e lartë me Ukrainën dhe Moldavinë dhe me Serbinë është 66%, është shumë e ulët. Serbia duhet vendos 60% of the trade of Serbia is with the European Union and with Russia it is about 1.5%. Pra niveli më i lartë i shkëmbimeve tregtare të Serbisë është me BE-n dhe shumë i ulët me Rusinë. Pra vendoseni vetë. Let's go to the back of the press room. Yes, last question and then we have to wrap it up. Thank you. Thank you, Bogdanis of Radio Romania. I would like Një to pyetje nga Romania. your assessment on Transnistria. Një Is pyetje Transnistria a problem for Moldova accession? Because when we are për speaking about procesin e Transnistria, integrimit të we are speaking about Moldavisë, Russia po flasim to Moldova. për lidhjet e ngushta që Rusia ka me Moldavinë. The European Commission respects the territorial Komisioni integrity Europian of the Republic of Moldova, meaning vlerëson Transnistria is a part of the integritetin territorial të Moldavisë I'm sure that dhe jam i sigurt që kur Moldavia të jetë pjesë e BE-s, do të arrijmë të zgjidhim edhe problemet që Moldavia
ka në aspektin territorial me Rusinë. Transnistria, për shembull, ka filluar të transmetoj emisione nga Moldavia, gjithashtu ka mbytur disa pika kufitare të paligjshme me Rusinë. Me qeverinë e re të këtij vendi, do punojmë mbi këto sfida që vendi përballet. Faleminderit komisionerëve. Shkëputemi për publicitet tani.